Mbrëma, jemi live, or, jemi live këtu, jemi live këtu, ja, këtu, jemi live. Jemi live, po bëhet një spot, një kështu, pauzë publicitare në këtë kënetën e vogël këtu. Edhe jemi live, ke kjo këneta e vogël, Top Story. Nuk e di, domethënë, apo na ndiqni, as po na ndiqni, apo si po dukemi, a qa po heqim, apo e shifni, as po e shifni, po situata është përgjithsisht e ngarkuar. Edhe 3 minuta, e kupton? Kemi edhe një seancë tjetër, domethënë. Do përballim edhe një seancë tjetër këtu. Ë? Po hajde më të shih këtu. Po kur thot mos i thuaj bufi, se ai është zoti, o zoti, mos i thuaj bufi. Si i them? Se ai është zoti. Zoti Buf. Ai është zoti. Për ne ai është zoti. Ai është duke na ndjekur tani. Kush? Bufi? I ka Një syt. rasti në Facebook që e ka bën gjithë screenshot live. Ë? Ishte para rreth një muaj, 2 muajsh që po shihte live-in tuaj në Facebook edhe të gjithë nxituan t'i bënin screenshot. Faqja zyrtare e Bufit. Jo. E kemi hedhur shumica në story. Jo. Unë them që Bufi është fansi jon, Bufi është fansi jon më i madh. Kështu që po. Kështu që jo vetëm i joni, Jo fans. Është xheloz i madh për ju. Është xheloz, është. Edhe ata bufat e vegjël. Edhe shikoni, e shiko se du ta sqaroj. Ky këtu nuk është minoren, ë? Mos Jo, kujtoni. nuk jam minoren. Sa jo. vjeç je? Jam 19. 19 është votues i parë. Për kokën time se ngatrohet. Ashtu, ë, po kokën e mirë. Ja dhe Elisa Po, Elisa Junior. Junior. Po. Ja ku e ke Elena. Kjo do e haj kokën mamicës, si ta dini. E dëgjuat zërin, ja zëri një minutë se fillojmë, do fillojmë, tash i duhet shkojnë në për vende, okej? Përballoheni tani këtë gjë me qetësi, në rregull? Me 5. Me pesë, me pesë, me pesë, me pesë, me pesë, Të dielën. Të dielën. me pesë, me pesë.